Në anën tjetër, kur të paraqitet një biznismen të cilin ti e nje dhe mendon për atë biznismen se ai ka bërë parat në mënyra jo të duhura, jo të ligjshme, me anë të korrupsionit është bërë i pasur, apo ka disa kanale tjera me të cilat është bërë i pasur sepse ka shkelur njerëzit e tjerë. Nëse ti ke këto programime dhe këto mendime për një biznismen të suksesshëm, atëherë ti nuk je në atë frekuencë. Ti je në frekuencën e frikës, sepse ti nuk do të bësh gjëra të këqija që të arrish suksesin tënd. Dhe ti nuk e di saktë se si ai biznismen e ka arritur pasurinë e tij. Vetëm ke dëgjuar opinionet e të tjerëve. Vetëm ke dëgjuar fjalët që kanë thënë të tjerët për atë biznismen. Dhe ti nuk di asgjë për jetën e tij. Ai ndoshta ka punuar shumë, ka patur qëllime dhe e ka arritur stilin e jetës që e ka sot. Po ti ke këto programime negative, të cilat nuk të lejojnë nga vendi ti ku je të arrish në vendin ku do të shkosh. Dhe tani, që ne të arrim dhe të mësojmë nga ky biznismen, atëherë duhet të bëhemi qiraku i tij. Sigurisht e cili nga ju njihni njerëz të pasur dhe të suksesshëm. Dhe ato njerëz që janë të pasur dhe të suksesshëm, janë gjithmonë të gatshëm të të mësojnë. Si ata e arritën suksesin? Çfarë ata bën derisa arritën në pikën ku janë? Në qovë se ju shkoni tek ata, dhe thoni unë duhet të jem nxënësit, ata sigurisht që do të ju ndihmojnë. Sepse ai që është lartë të lartëson. Ndërsa në qovë se ti do të shkosh lartë, ata që janë poshtë gjithmonë të duan të të tërheqin që të qëndrosh në një vend. Prandaj, konsiderojeni edhe këtë pikë, sa i përket bazës numër 1, cilin e dëgjon ti, dhe të gjeni mentorët e duhur, dhe të mësoni nga njerëzit e duhur, nga njerëzit si të cilët ju doni të bëheni. E tani, për të arritur që ju të mësoni nga këto, ka të mëso? Si të mësosh? Do të jesh i gatshëm që të heqësh dorë nga disa gjëra që i bën çdo ditë. Dhe me thënë, sa ju jeni të gatshëm të heqni dorë nga gjëra që i bëni çdo ditë? Sa ju jeni të gatshëm të ndryshoni mendimet e juaja? Sa ju jeni të gatshëm të sakrifikoni diçka? Të sakrifikoni kohën tuaj të lirë që t'i mësoni këto informacione? A jeni të gatshëm të sakrifikoni kohën tuaj? A jeni të gatshëm të sakrifikoni ca para? A jeni të gatshëm të ndryshoni? A jeni të gatshëm të mësoni? Sepse, në momentin që ju do të jeni të gatshëm të mësoni dhe të ndryshoni, në atë moment, ju keni hapur zemrën tuaj drejt mundësive të cilat vinë çdo ditë në jetë.